Profesor Dr. Xhevat Lloshi ka lindur në Fier në vitin 1938 dhe ka kryer studimet e larta për gjuhë e letërsi ruse në Universitetin e Tiranës. Më pas merr gradën doktor i shkencave me temën Analiza e leksikut të shqipes. Në vitin 1988 merr gradën doktor i shkencave. Xhevat Lloshi ka punuar si mësues i gjuhës dhe letërsisë, si punonjës shkencor në Akademinë e Shkencave, si kryeredaktor i gazetës Drita, përgjegjës i sektorit të enciklopedisë në Akademinë e Shkencave e tjerë. Në vitet 1992-96 është zgjedhur deputet në Kuvendin e Shqipërisë e më pas ka qenë drejtori i Qendrës së Enciklopedisë së Akademisë së Shkencave, nënkryetari i Qendrës Pen Shqiptare e tjerë. Ka një përvojë teje të gjatë në mësimdhënie në lëndët e leksikologjisë, stilistikës, retorikës e shkrimit pas universitar në fakultete të ndryshme të Universitetit të Tiranës, përveç fakultetit të filologjisë. Është nderuar me urdhrin e frankofonisë, Chevalier de la Pléiade, me urdhrin mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës, ka marrë titullin qytetar nderi nga Këshilli i Bashkisë së Fierit. Është njohës i shumë gjuhëve të huaja. Botimet e panumërta të profesor Dr. Xhevat Lloshit në fushën e gjuhës shqipe, të periudhave historike të Shqipës, të teksteve për gjuhën dhe letërsinë shqipe, të fjalorëve të panumërt, të studimeve mbi albanolog të huaj dhe studiues shqiptar, janë e pamundur të paraqiten në këtë biografi të shkurtër. Shumë punime e artikujt të autorit janë përkthyer dhe botohen edhe në revista shkencore ndërkombëtare. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, e kuptuat pra se çfarë nderi ka sonte studio e Kronikë e Pambaruar e emisionit tim dhe televizioni Ora News, që sonte pra kemi të ftuar profesor Dr. Xhevat Lloshin, që nga punët e tij të shumta dhe koha e tij e shtrënguar gjeti kohën dhe erdhi të na nderojë me praninë e tij këtu. Mirëmbrëma profesor Xhevati. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Jo, falenderoj unë shumë, sepse edhe kur ju merrja në telefon më përgjigjesh me zotullet se ishit në arkiv, se ishit duke studiuar dokumenta, kështu që më vjen shumë mirë që erdhët sot këtu. Nuk i merrim dot gjithë librat tuaj, po do të shikojmë disa libra që kemi punuar. Si është dita zakonisht? Mëngjesi është në arkiv? Jo, në arkiv shkoj gjithmonë. Rrallë, sepse më shumë duhet punuar me materialet. Pasi siguron një sasi materialesh, duhet pasaj një periudhë gjatë për të përfshirë në studime, në punime. E marrë vesh. Kohët e fundit janë botuar këto dy botimet tuajat, por ne do flasim më vonë, por sa ti prekim pak tani, që janë mbi thesaret e gjuhës shqipe. Këto dy libra. Janë dy libra të fundit. Ky Thesaret e gjuhës shqipe në arkivat e shoqërisë biblike, në të vërtetë është një libër që kam 40 vjet që kam filluar. Edhe erdhi përfundimi. Dhe ky është përfundimi, por do të vazhdoj dhe dy vëllime të tjera. Këtu ka një dokumentacion shumë të pasur, të lidhur me shumë figura të kulturës sonë, të shekullit të kaluar, të cilat në një mënyrë ose tjetër kanë dhënë ndihmesa të padyshimta për lëvrimin e gjuhës shqipe, për përhapjen e librit dhe përgjithësi për ngritjen e shkollave dhe të kulturës shqiptare për më shumë se një shekull. Po, edhe libri tjetër, libri shqip? Libri shqip. Këtu tashti, me qenë se e para vjatë e ere është botuar më 1827 në Shqip, që nga ajo periudhë janë bërë një varg përkthimesh të tjera, të cilat në të vërtetë në pjesën më të madhe janë forma të ndryshme të përkthimit dhe redaktimit të Biblës, por njëkohësisht kanë të bëjnë edhe me përhapjen e kulturës shqiptare, sepse edhe ato shoqëri që donin që të lexojë Bibla shqip, në rast të parë ishin detyruar të interesoheshin për abetaren shqip dhe për librat e leximit shqip. Vetveti u zhvilloi, shkoi drejt alfabetit, drejt lëvrimit të shqipes. Shkoi drejt nevojës për t'u mësuar shqiptarëve alfabetin. Domethënë, në këtë rast përputheshin synimet nga një anë ai shoqëri që botonte kishte qëllimet e veta, por nga ana tjetër ishte edhe kërkesa e kulturës shqiptare, shoqërisë shqiptare për të ecur përpara me gjuhën e vet. Është shumë fenomen interesant që ju e thatë me pak fjalë, por që do një kohë më vete për t'u thelluar kjo pjesë. Dhe me qenë se kemi qenë në këtë periudhë gjatë gjithë këtij tranzicioni, kemi folur shumë herë edhe për akademinë, edhe për studimet akademike, edhe për filologjike, për shkencën filologjike të gjuhës shqipe. Dhe ka mendime të shumta. Unë nuk kam pasur asnjëherë dyshimin se ju vazhdoni të punonit në atë kullën tuaj. I futur në institucione apo jashtë tyre, nuk kam ndonjë dyshim dhe nuk i ndaj dot këto te figura juaj, por a ka ecur përpara gjatë këtyre 27-8 vjetëve shkenca e filologjisë shqiptare? Unë nuk e mohoj që ka pasur shumë dukuri negative, të cilat e kanë dëmtuar shkencën përgjithësi dhe shkencat filologjike, por nga ana tjetër
nuk dua që t'i shoh gjërat në mënyrë të errët. Po në këta vite ka pasur përparim shkencor, edhe në fushat tona. Edhe në fushat tona. Pse ka pasur, do të ketë gjithmonë përparim shkencor. Po marim këtë konceptin që e trajtojnë shumë sot me qef të madh, e rishkrimi i historisë. Unë them që historia nuk rishkruhet, historia shkruhet vazhdimisht. Në çdo etapë të caktuar, shkenca ka për detyrë njohjen që ka ajo të së vërtetës në atë periudhë ta bëj të njohur edhe për njerëzit, për shkollën, për publikun në përgjithësi. Domethënë, shkenca thotë të vërtetën në çdo etapë në atë nivel që ajo ka mbërritur. Por ndërkaq, pasi e ka thënë në një etapë të caktuar, ajo vazhdon të kërkojë dokumenta, të përpunoj teza, hipoteza, metoda të reja. Dhe tash në 10 vjeçarët e fundit kemi dhe një mrekulli, domethënë, përfshirjen e mjeteve elektronike që ndihmojnë jashtëzakonisht shkencët. Kjo e ka përshpejtuar, le të themi. E ndihmon jashtëzakonisht. Domethënë, shikoni këtu, të botosh sot një fjalor është një punë kënaqësie, kurse dikur shekuj përpara thuaj në qoftë se doni ta dënoni një njeri, vereni të bëj një fjalor. Domethënë shkenca ecën përpara me metoda, me kërmime të reja, me kërkime, me teza, me hipoteza dhe me mjete teknologjike të reja. Atëherë, edhe në fushën tonë, që është fusha e filologjisë, ka përparime. Domethënë, janë bërë kërkime të reja. Kemi zbuluar dokumente të tjera. Gjithashtu, kemi tashti mundësinë që të njihemi me teori, me metoda, me mënyra pune nga të gjitha vendet e botës. Jeni në kontakt me tërë Europën, Amerikën, me gjithë botën? Me gjithë botën. Mjafton të hapësh internetin, po të dish të punosh, mund të gjesh atë që do. Ose mund të them një gjë fare të thjeshtë. Një autor danes më 2007 ka botuar një artikull, më 2007, për Skënderbeun. E gjeta artikullin, hyra në internet dhe gjeta emailin e tij. I bëra një kërkesë, i thash, ju lutem profesor, a më lejoni që ta përkthej artikullin tuaj? Dhe tha me kënaqësi të madhe. Kjo gjë nuk mund të përfitohet. Nuk ndodhte dikur. Tash të vim drejt për drejt në këtë fushë. Çfarë kam bërë unë? Thash, menjëherë. Pikërisht. Dëshiroj ta theksoj edhe një herë që të gjithë pak nga pak punojnë, ecin përpara. Thash, të shoqëruar me dukurinë negative. Unë nuk dua të flas për dukurinë. Që ishin në shumë fusha, nuk ishte do reflektoheshin edhe këtu. Jo vetëm këtu. Detyra jonë gjatë këtyre vjetëve ka qenë jo ti rishkruajmë gjërat, po ti shkruajmë në atë nivel që e kemi njohjen sot. Unë po ju marr një fakt. Në botimin e historisë Shqipërisë, tash i bëjmë 50 vjetë përpara, ka një të dhënë që më 1864 në Stamboll u mblodhen 4 shqiptar të shquar për të punuar për alfabetin e gjuhës shqipe. 864. 1864. Kjo gjë, siç unë i them, 50 vjetë përpara. Për fat të keq. Ishte shkruar 50 vjetë përpara. Për fat të keq është përsëritur edhe në botimin e fundit të fjalorit të ensiklopedik shqiptar, që u bën para 10 vjetësh. Tani të dhënat e reja... Kush ishin këta 4 persona? Do t'i them, të dhënat e reja janë krejt ndryshe. Për shembull, ndër këta 4 persona, njëri ishte Konstantin Kristoforidi. Unë e kam të vërtetuar se ku ishte Kristoforidi më 1864, jo në Stamboll, por në Tunis. Por atë që dua të theksoj për metodën e re shkencore, mënyrën e re shkencore të vështrimit është kjo. Shkenca e sotme nuk jeton në disa ëndra në fantazi, përpiqet të shikoj realitetin, të sa më afër të jetë mund me të vërtetë. Sa më shumë ta vërtetoj. Po e konkretizoj. Si do të ishte Kristoforidi më 1864 në Stamboll? Ku do hante? Me çfarë parash do jetonte? 20 vjeç sa ka qenë. Jo, ishte më i madh, po është puna. Unë po ju them sot, po të marr një njeri, po e hipi unë në aeroplan dhe po e çoj në Stamboll. Ku do haj? Pa mbështetje financiare. Ku do të vej? Po pa mbështetje duhet dish gjuhë, duhet dish ku do shkosh etj. Pra, nuk kishte mundësi fizike Kristoforidi. Marrim një tjetër, Ismail Qemalin. Më 1864, po, në këtë 4 ka qenë 20 vjeç. Në atë vit u martua. Po, ka qenë ai 20 vjeç. 20 vjeç, në atë vit u martua. Dhe i kishte shkuar si në punës pranë në punësit lartë turk në Janin. Po shumë larg. Po jo vetëm shumë larg, por përsëri po them duhet të bëjmë një shkencë reale. Po, sigurisht. Si mendoni ju që një djalë 20 vjeç më 1864 mendonte për alfabetin e gjuhës shqipe me një grup?
Në kohën që po martohej. U martua thash dhe ishte në punës. Dhe ishte një anin. I kishte dy të tjerë, më duket, do t'i keni verifikuar dhe ata. Ishte Pashko Vasa dhe Hasan Tasimi. Që gjendeshin ndërkohë? Pashko Vasa nuk ishte, Hasan Tasim 864 erdhi në Stamboll dhe filloi të merrej me atë detyrën e tij që pastaj për arsye që dihen e la themelim në Universitetin të Stambollit. Tani ky koncept ose më them ky trillim u bë për të dhënë një imazh romantik, unë e kuptoj që gjë nacionalisht, që ishin mbledhur 4 përfaqësues të krajinave të ndryshme dhe të besimeve të ndryshme. Tani thash e hedhim poshtë me dokumentet që kështu, sepse tash i kemi. Por ka dhe një gjë tjetër. Pa na tronditur romantizmi, se ata prapë u bën të famshëm dhe punuan për gjuhën. Më vonë. Por do të marrim tash argumentimin teorik metodologjik. Më 1864 mblidhen 4 shqiptarë të shquar për të bërë alfabetin e gjuhës shqipe. Pyetja është, përse bëhet alfabeti? Alfabeti bëhet për të shkruar dhe për të botuar libra. Kush do të shkruante dhe kush do të botonte libra më 1864? Në Shqipëri nuk ishte asnjë shqipshkronjë, asnjë gazetë, asnjë shkollë shqipe, asnjë librari, asnjë. Njerëzit nuk dinin të lexonin. Këta 4 veta, domthonë me këtë ide të shkëlqyer, ku do ta çonin këtë alfabet? S'kishte kohë. Nuk kishte mundësi. Si ishte pjekur, si thuaj, si ishin pjekur kushtet. Tashi shkenca ka për detyrë, edhe kur e hedh poshtë një gjë, do të flas për anën tjetër, pozitive. Tashi atëre pyetja është, kur filluan shqiptarët të interesohen për të pasur një alfabet për gjuhën shqipe? Atëre do të themi, më 1845 Naum Veçil Harxhi bëri abetare. Ky ishte një njeri, bëri një abetare me një ide të shkëlqyer trilindjes, por bëri një gabim të rëndë. Shpiku një alfabet, i cili nuk mund të shtypej në shtypshkronjat e kohës. Se ishin me gërma. Po ishin gërma të shpikura prej tij. Nga mendja e tij. Nga mendja, unë nuk e di. Kjo është një gjë që duhet studiuar, është detyrë e shkencës. Po e lëm këtë gjë. Kurse këtu kemi 4 veta. Kështu që ajo mbeti pa u përdorur. Ai alfabet mbeti. Nuk u përdor. U përdor nga disa veta, nga disa entuziastë se kishte. Domos si thua toka pjellore ishte, po duhet dinje ta mbillje. Tashti, këta 4 veta përbën një institucion në të vërtetë. Ky institucion çfarë do të bënte? Për kë do ta bënte? Nuk ka mundësi. Atëre, si ka mundësi që të mblidhen shqiptarët për alfabetin e Shqipës? Kur ky alfabet do të shërbej realisht për të botuar libra dhe për të punuar në shkollën shqipe? Kur ndodhi kjo gjë? Ndodhi një vit më vonë, realisht, më 1865, përfaqësuesi i shoqërisë biblike, Thomsoni, në Stamboll, vendosi të bënte një përkthim të ri të dhjatës së re shqip në dialektin verior, gegrisht. Dhe për këtë arsye, thiri Kristoforidhin nga Tunisi. Që dinte që merrej me këtë gjë. Do të them unë histori. Tashti Kristoforidhi këtë radhë edhe me paratë që pagoi Thomsoni dhe e vuri, dhe duhet ta dini, e vuri të jetonte në një lagje që është pranë Bebekut. Po ne do flasim për Kristoforidhin shumë. Po unë dua të them për alfabetin. Në një lagje që është afër Bebekut, ku ka qenë shtëpia e Biblës, quhet Arnaut Qoj dhe sot, që do të thotë fshati i shqiptarëve. Dhe aty u vendos. Nga ana tjetër, shoqëria biblike kurrë nuk boton një gjë pa redaktor. Atëre thirri nga Shkodra Nikola Sereqin, një katolik, i cili përpara se të gjeja unë dokumentet nuk është përmendur kurrë, sepse duke qenë katolik, nuk donte që emri i tij të dilte në një botim protestant. Po se ishte edhe këngëtar. Por ai ishte një njeri ditur dhe i jo vetëm kaq, por me të ardhur u takuan bashkë të tre. Me Krist, po. Dhe përsëri do në treshi është Thomsoni, Kristoforidhi dhe Sereqi. Por përsëri do them, si shkon do presidenti do shkruajmë shqip me çfarë alfabeti. Sereqi, si njeri i ditur në Shkodër, kishte të njohur traditën e shkrimit të shqipes me latinishtën, që fillon nga Buzuk, në atë kohë Buzuk nuk je, po kemi tjerët, Bardhin, Budin, Bogdanin dhe Shumerat. Dhe tha, të shkruajmë me qenë se kemi për veriun e Shqipërisë, të shkruajmë me alfabetin e autorëve tanë të vjetër. Kristoforidhi kishte ardhur me një përkthim tashmë të bërë në gegërisht të dhjatës. Dhe këtë e kishte bërë në vitet 1857-1860, kur ishte në Maltë. U bën 2 alfabetet. Kurse Thomsoni propozoi një gjë tjetër. Tha, ne duhet të zbatojmë alfabetin e Karl Lepsiusit. Ky ka qenë egjiptologu më i famshëm në atë periudhë. Dhe për Gjerman, 35 vjet është marrë me egjiptologji. Dhe për nevojat e studimeve shkencore, propozoi një alfabet për transkriptimin e alfabeteve të tjera në alfabetin latin. Dhe për këtë arsye ishte një alfabet shkencor. Dhe Thomsoni u tha, të zbatojmë
shkronet latine si pas alfabetit Lepsiusit. Që ishte një gjë e njohur dhe e pranuar. Për gjithë Europën. Për gjithë Europën, po. Lepsius e keni në çdo enciklopedi. Që një integrim evropian i hershëm. Tani, këta e kundërshtuan, sigurisht me të drejtë. Dhe atëherë Thomsoni bërë këtë gjë. Urdhë tha shkruani 2 faqe, secilin alfabetin tuaj dhe të shkruajmë dhe një. Dhe pasi i pan të 3, atëherë thanë po. Rand dakord ke ky. U pajtuan. Tani, përveç kësaj, kjo është e vërteta, do të thonë. Është e dokumentuar. Në këtë librin, unë kam të gjitha dokumente me ullësi për këtë punë. Shumë interesante. Tani, jo vetëm kaq. Sa harxuat kohë për t'i gjetur të gjitha këto? Tashti 40 vjet. Tashti Thomsoni jetonte në Stamboll dhe ka pasur një simpati shumë të madhe për shqiptarët. Në varrin e tij, kur vdiq më 1896, dhe varri i tij është sot në Stamboll, kam shkuar dhe e kam gjetur, është shkruar në gurin e varrit të tij, që edhe pas daljes në pension me 1809, vazhdoi të merret me gjuhën shqipe. Thomsoni, kishte një simpati, në të gjithë të libër keni pafund simpatinë e tij të madhe për shqiptarët. Tani I njihte në Turqi. Në Stamboll. Në Stamboll, jo se kishte ardhur në Shqipëri, ishte miqe. Më vonë, pas kësaj, është njohur dhe kam pasur kontakte shumë të gjera, për shembull me Naim Frashërin. Nuk po them për tjerat, nuk do të hyj në këtë temë, por ai menjëherë e diskutoi këtë çështje me shqiptarët. Edhe Kristoforidi, edhe Nikola Sereqi e diskutuan me shqiptarët e tjerë të kulturuar, duke filluar tash me Hasan Tasimin dhe me të tjerët në Stamboll. Atëherë, më 1865 u hap një diskutim për alfabetin e gjuhës shqipe në Stamboll për të bërë një botim real, dhe botimi u bë 1866. Po kjo që ka shumë e bërë, gjithë kjo është në këtë libër. Jo vetëm në këtë Tani, libër. unë do t'ju ndërpres pak se jam shumë e kureshtuar për të gjithë histori, si me siguri janë dhe teleshikus, do ndjekim një hapësirë të vogël publicitare, do rikthehemi në studio. Rikthehemi në studio dhe ishim të një moment jashtëzakonisht interesant, që në 1866 u bë ky botimi. Jo vetëm ky botim. Kristoforidi hardoi 2 abetare, toskërisht dhe gegrisht, 866. Me këtë alfabetin me këto alfabete. Dhe i botoi dhe kemi dokumentacion që ju ka mësuar njerëzve drejt për drejt. Pastaj vazhdoi me libra për përdorim shkollor. Domethënë, vim të kjo ide për alfabeti bëhet, për libra, për shkolla, dhe e të përhapet. Mbasi u poq kjo ide e tyre. Të marim po faktet të tjera të kësaj natyre. Mbi fjalorët. Për shembull, është shkruar 200 vjen rresht që Marko Boçari ka bërë një fjalor greqisht-shqip. Ka shkruar madje një autor, që nuk meriton ta përmend, që këtë e bëri nga dashuria për popullin shqiptar dhe nga dashuria edhe për grekët për të miqësuar popujt e tjera. Të gjitha këto hidhen poshtë. Në mënyrë shkencore. Do ta marrim përsëri, domethënë, nga shkenca reale, objektive. Çfarë ndodhi? François Pukvili ka qenë konsul pranë Alipasht e Pelenës. Ka pas konfliktet mëdha me të, edhe me konsulin tjetër, në konsulin e famshëm angles, William Martin Likun. Ishin në konflikt. Pukvili donte të shkruante për gjuhën shqipe. Jemi në fillimet e romantizmit, po ashtu siç ka bërë dhe Liku. Dhe desh të gjente dokumentet gjuhës shqipe. Nuk gjeti, Martin Liku gjeti diçka. Por donte ta dokumentonte gjuhën shqipe. Vendosi të shkonte, thash ishte kundërshtar i Pashës, vendosi të shkonte në Korfuz, ku ndodhej familja e madhe fisnike shqiptarëve e boçarëve. Korfuzi ishte në sundimin francez. Francez, më vonë ratë angleze. Pastaj, se duhet thuaj Napoloni. Po, kur ra Napoloni. Po, dhe ishte familja e madhe boçarëve. Boçarëve, familje fisnike suljote. Dhe sigurisht... Që këta ishin në luftë me Markoj. Kishnikur nga Lipasht e Velena për këtë arsye, se i goditi suljote. Dhe François Pukvili sigurisht e ka ta do shkonte. E pritën me gjitha të mirat. I shtruan në sofër me zakonin shqiptar. Dhe Pukvili nxori ai nga xhepi një fletore. Këtë fletore thirrën Marko Boçarin, i cili nuk kishte mbushur
19 vjeç. Tani Si djaliri. Si që thash për Ismail Qemarin. Dhe sigurisht Marko Boçari, që s'kish as 19 vjeç, as mendonte që do bëte një fjalor shqip greqish për miqësitë Kishte vetëm atë lirinë e por tij kishte mësuar të shkruante, të lexonte në Korfus, i cili për shumë shekuj kishte qenë në sundimin e venecianëve. Dhe sot janë gjurmë të qarta të venecianëve. Shumë të qarta. Dhe kishte mësuar sigurisht diçka dhe nga italishtja. Dhe rrotull tavolinës ishte babai i Marko Boçarit, xhaxhai i tij dhe ai që do bëj më vonë vjerri i tij. Hanin dhe pinin dhe Pukvili herë pas here. Nxirrte këtë fletore? Jo, fletoren do t'ja jepte Marko Boçarit, sepse ai dinte të shkruante. Këta s'dinin të shkruajnë asnjëri shqip, as Pukvili s'dinte të shkruante shqip. Shqip, sigurisht. Unë kam vërtetuar dhe i thoshte shkruaj këtë fjalën, si funksionoi? Jo, bisedonin greqisht. Bisedonin greqisht. Dhe ju thoshte, si i thoni kësaj shqip, për shembull që në fillim, po pinin verë. Po. Ka thënë pinokrasi, si i thoni shqip. Dhe i ka thënë Marku të shkruaje. Dhe kanë bërë, unë po të kem atë dorëshkrimin original, mund të përcaktoj edhe sa ditë ka vazhdor kjo punë. Është dorëshkrimi original. Është në Paris, po këtu do vim. Tashti, mbaroi punën, i shkroi Marko Boçari këto, e mblodhi bllokun dhe e futi në xhep Pukvili. E mori me vete. Po sigurisht sepse ai e donte për librin e vet dhe më vonë i ka botuar ato fjalë vet. Kurse pasi bëri, se kur kthyen në Paris, filloi punën për librin e vet, libri këtë dorëshkrimin e dorëzoi në bibliotekën kombëtare të Parisit. Dhe vetëm po shumë serioz vetëm. Po si është akademikë, figure madhe për Francën. Është Pukvili, po. Po flasim për emra të rëndësishëm gjithmonë. Po flasim për dhe ai ishte konsul te Ali Pasha. Dhe 50 vjet, jo 50, 70 e ca vjet më vonë, ky dorëshkrim u zbulua nga një studios grek. Ku ishte fjalori? Ku ka fjalor? Si do të ndihmonte marrëdhëniet shqiptar-grek? Pukvili e dorëzoi në bibliotekën e Francës. Dhe po mos e kishte zbuluar. Pas 70 vjetësh ky Pas 70 vjetësh, ndoshta do ta kishte zbuluar ne sot pas 170 vjetësh. Sigurisht. S'ka fjalor. Në të vërtetë. Në të vërtetë s'ka fjalor. Tash të marrim thash anën. Po ju më falni, si e zbuluar këtë darkën gjithë histori? Këto e ka thënë vetë Pukvili. I ka treguar ai në rrefimet e tij. E ka treguar historinë. Thotë është shkruar me dorën e Marko Boçarit. E ka thënë pikërisht të gjë pra. Dhe tregon që ishte xhaxhai, ishte vjeri i arshëm. Tash marrim vetë fjalorin. Nuk është fjalor. Është lëndë që i quajmë ne sot të një ekspedite leksikologjike. Sepse si shikoni, po ju marr një gjë fare të thjeshtë. Marrim ditët e javës. Janë 7 ditë e javës? Në fjalor 3 janë, 4 janë. Tek kjo lënda. Pse? Pukvili si ishte specialist i gjuhësisë. Sepse po të kishte qenë një çik specialist, do t'i thoshte cilat janë ditët e javës këtu, cilat janë muajt kështu më. S'ka, dhe jo vetëm kaq, po të nesmen janë ulur prapë pin dhe prapë i ka pyetur si i thon pinokrasi, prapë është shkruar pive. Aha, se dhe rumbulloseshin pak atje, po. Do më thënë, si shkoni edhe duke e parë për mbajtjen e librit. E kuptoj, po është shumë interesante vetëm. Dhe është njerëzore. Edhe është njerëzore, dhe është e vërtetë. Po unë si përfundim kam nxjerrë këtë gjë. Ky nuk është fjalori Marko Boçarit. Ky është fjalësi i Boçarëve si familje dhe duke e parë për mbajtjen. Fjalësi i tyre. Jo më pëlqen fjala shqipe që. Dhe del që kanë biseduar deri për demokracinë, deri për librat. Nga i hetim që i bëni. Nga hetim që i kanë bërë tash, thash ky hetim i brendshëm i materialit, jo i jashtëm. Kanë folur se si do kanë folur për shtetin. Unë mund t'ju them me bloqe, këtu kanë folur për këtë gjë, këtu kanë folur për gratë, këtu kanë folur për pijet, këtu kanë folur për demokracinë, këtu kanë folur për librat. Dhe del se çfarë niveli kishte kjo familje fisnike shqiptare asaj kohe. Domethënë, duke hedhur poqe e ka bërë Marko Boçari, unë nuk e ngrihet familja familjen e tyre. Kalojmë në një fushë tjetër. Në 1770 është botuar në Venedik nga një arrumun shqiptar, Teodor Kavalioti, një fjalor. Është përmendur shpesh. Greqisht, arumanisht shqip. Është botuar 1770 dhe ka një histori të gjatë më vonshme. Tani, është shkruar për alfabetin e Kavaliotit. Për gjuhën shqipe. Tash i thash duke e parë nga brenda tekstin. Duke e gjykuar, duke e ulumtuar, po me nivelin e sotëm. Nuk ka bërë alfabet të gjuhës shqipe Teodor Kavalioti, sepse ai ka bërë alfabet të arumanishtes. Dhe fjalur është greqisht, arumanisht. Dhe pasaj alfabetin e arumanishtes, pa asnjë ndryshim, e ka zbatuar për shqipen. Nuk ka bërë alfabet të shqipes. Ka marrë. Tani të hymë brenda. Unë e kam vërtetuar në një forum mjaft të gjerë, që
Teodor Kavalioti ishte arumun shqiptar, po nuk ishte shqiptar, nuk e dinte mirë Shqipen. Shembulli katastrofik është ky. Ka ardhur puna për të përkthyer. Ku jetonte praktikisht? Në Voskopoj. Në Voskopoj, por fliste më shumë greqisht. Jo fliste, kultura e tij ishte greke 100%. Shkrimet e tij janë të gjitha greqisht. Çdo gjë është greqisht. Edhe ishte priv grek, fetar ishte. Dhe si ishte fare filozof, iluministe, gjitha siç kanë shkruar janë gjëra, po nuk do të hyj në këto. Po merrem vetëm me fjalorin. Ka një rast aty është një fjalë greke që shqip shënon atë lopën që është akoma e re, quhet mështjerë. Që e quajmë në shqip. Po. Tani arumanisht e ka nea vaka. E dini si e ka thënë shqip? E re e lopë. Po s'mund të thot kur një shqiptar. Unë pas kësaj, kur pash këtë gjë, lindi dyshimi. Dhe kam gjetur 140 raste në 1000 ca fjalë, të cilat ai si kanë rregull fare për gjuhën shqipe. Se nuk e njihte mirë. Po nuk e njihte mirë. Për shembull, ai që vjen pas tij, Danil Voskopojari, e njihte shumë më mirë se Kavalioti. Ishte një rangu më të ulët, por kishte një marrëdhënie më të mirë me shqiptarët. Dhe prandaj ai ka bërë punime më të mirë. Punimi për shqip. Megjithëse idetë e tija ishin greqizuese në mënyrë katastrofike. Po ti lëm këto. Tani atëre Teodor Kavalioti nuk ka bërë një fjalor të mirë të Shqipes. Dhe në këtë mënyrë tashti bie poshtë teza që Kavalioti kishte përkthyer Shqip dhjatën e re. Unë nuk them nuk e ka përkthyer, unë them nuk kishte mundësi ta përkthente. Dhjata e re ka 4500 fjalë që duhet i dish për ta përkthyer. Kur dinte Teodor Kavalioti, se ai në 1000 fjalë 10-12% si dinte, jo më në 4500. Dhe në këtë mënyrë si shikoni, me metoda të reja, me një analizë, ne i hedhim një. Dhe ka rënë dhe romantizmi dhe... Tani duhet kemi fenomene të reja, deliri, po... Ne duhet kërkojmë të vërtetën. Ne, si shikoni, kërkimi ynë, jo vetëm që nuk e hedh poshtë historinë tonë, e bën më interesante. Dhe e bën më realiste, e bën më të pranueshme. Dhe në këtë mënyrë, ne, me tezat këtilla, mund të hyjmë dhe në shkencën botërore. Këtë tezën për Marko Boçarin, për shembull, mund ta gjeni në internet, ku flet Marko Boçar, thuhet që profesor filani ka vërtetuar kështu. Është një gjë e pranuar tash. Ne mund të ecim përpara me të vërtetën shkencore. Dhe jemi më të besueshëm. Dhe jemi edhe më të besueshëm. Por po e them edhe një herë që kemi metoda të reja, mjete të tjera. Unë po e them për shembull, për Vangel Meksin ishte thënë që ka bërë 2 përkthime shqip. Në rregull. Në vitet? Botuar në Venedik. Po. Dhe i kanë thënë të gjithë studiuesit tanë. Unë kërkova në internet dhe i gjeta 2 përkthimet, po nuk janë shqip, janë nga frëngjishtja greqisht. Janë hedhur më 1814-ën. Shumë herë, njeri i mençur i ka hedhur në internet. Dhe janë, unë e kam parathënë në njërës prej tyre, kam gjetur miq, ma kanë përkthyer dhe e kam botuar. S'kan lidhje me Shqipen. S'kan bëjt fare me Shqipen. Dhe po them, këtë ma kryon mundësia e re e sotme. Sigurisht. Gjithashtu, na kryon mundësia e akumulimit të dijeve njëra pas tjetrës. Do jap një shembull të fundit, botova një artikull, një 2 shok sigurisht nuk u pëlqeu shumë. Ne kemi një albanorok të sotëm, shumë të nderuar, i cili ishte edhe kryetari shoqatës Misi Shqipëri Gjermani, Mikhail Schmidt-Necke. Ka botuar në një nga revistat më të rëndësishme gjermane, një artikull për një fjalor të vitit... Sot, në vitet e sotme. Po, për një fjalor, Südostfor shumë, që është një libër, një botim shumë i rëndësishëm në Gjermani, një artikull për një fjalor të vitit 1822. Ky libër i vitit 1822 ishte përmendur vetëm një herë në një shënim në librin e Xhilandem 1835, prej tij e kishte marrë dhe mi të shit përsëri vetëm një fjali dhe kaq dihej. Unë u interesova dhe përsëri sot është e mundur. I thash një miku në Gjermani, e gjeti librin, ma fotokoj dhe ma dërgoj. Dhe unë e kam fotokopjen dhe e studiova. Schmidt-Necke i ka bërë një botim 17 faqe në revistët të madhe dhe ka bërë një interpretim, i cili më vjen keq, po bie poshtë i gjithë. Bie poshtë për arsye se në shkencën, sidomos tona filologjike, duhet të ndjekësh një vazhdim të caktuar. Unë kisha botuar William Martin Likun dhe fjalorin e tij. Që ishte i kohës Pukovit. 1814 në ka botuar. Ky është 1822, domethënë është vetëm 8 vjet. Schmidt-Necke tashti është përpjekur të gjejë dhe këtë ka pasur drejt, po në këtë rrugë arsyetim, po e ka rezultatin nga gabuar. Nga i gjeti ky gjerman në Leipzig më 1820-22 gjuhën shqipe, në një kohë që ai vetë kur s'kishte ardhur në Greqi dhe në Shqipëri. Dhe ka bërë këtë supozim, do ketë pasur grekë që dinin gjuhën shqipe në Leipzig dhe ja kanë thënë, asgjë s'është e vërtetë. Unë duke njohur Likun vura re që 390 fjalët
e vitit 1822 nuk janë asgjë tjetër përveç se përsëritje e fjalëve të William Martin Lickut. Jo vetëm kaq, po edhe me ndonjë gabim që mua më ka bërë për të qeshur. Në fjalorin e Martin Lickut, që është greqisht, thash është anglisht edhe shqip, kemi një fjalë, gjeneka, po s'ka rëndësi, greqisht që do të thotë grua. Një fjalë më sipër, është një fjalë greke përsëri që do të thotë i zhveshur lakuriq. I shkreti autori vitit 1822 ka bërë një gabim. I ka ngatruar. Dhe i ka dalë fjala gjermane frau, i ka dalë gjuhën shqipe i zhveshët lakuriq. Sepse nuk e dinte shqipen. Dhe i kishë marrë gjitha drejt për drejt nga Martin Lickut. Dhe e kam vërtuar, kam marrë dhe gjitha gabimet e Martin Lickut. Dhe e kam të rënguar. Më vjen keq për Schmidt Neken sot, që është munduar t'i shpjegor si është kjo punë. Shpjegimi që thjesht, po të dish që ka qenë më përpara Martin Lickut, ja ku është, e vërteta mbi këtë. Në basë kësaj do t'a botojnë në ditë për një arsye tjetër, sepse unë vërtet e hedh poshtë vitin 1822 për gjuhën shqipe, se s'ka thënë asgjë të re. Por ka një gjë tjetër interesante, thash unë i shikoj në mënyrë pozitive. Ky është i pari fjalor gjermanisht-shqip. Po, marri manën tjetër. Është e para herë 1822 që alfabeti i gjermanisës e përdorur për gjuhën shqipe. Edhe, që ishte alfabet latin. Alfabeti gjermanisës e ka përdorur për gjuhën shqipe. Si që shikon. Kjo është risia. Kjo është risë e kjo është e reja. Tani unë besoj që nuk ka nevojë të jap shembuj të tjerë, të cilët tregojnë se si me rrugë të reja, me material të reja, me dokumente dhe me mjete të reja, ne po ecim vazhdimisht përpara. Dhe do themi atë të vërtet që njohim në shkallën që kemi sot. Me punimet e mëtejshme dhe shkenca gjithmonë është e mëtejshme, sigurisht filologjia jonë do të ecë përpara. Pavarësisht nga pengesat. Në studimet tuaja me Sadiun, ju keni jo rishikuar, por keni hyrë dhe keni hulumtuar letërsinë e bejtegjinjve. Letërsinë e bejtegjinjve, po, është e vërtet. Quhet letërsia e bejtegjinjve, pak në kështu e mësonim në shkollë. Keni të drejtë. Po, dhe që unë gjithmonë e kam pasur pak si mjegullin në këtë gjë. Sot është shkruar shumë. Bile, në mënyrë shumë të shëmtuar, përdorim për të letërsi shqipe alhamjada. Dhe në mënyrë çfarë është alhamjada? Nuk dua t'ju them me hollësi, është marrë një term i marrë nga arabët, kur u larguan arabët nga Spanja, u zhvillua atje një letërsi me orientim dhe me formë dhe me shkrimin arab. Dhe kjo letërsi, si thuash arabe pas largimit arabe, quhet alhamjada. Dhe thonë ka në Shqipëri alhamjada, është krejt e kundërta. Alhamjada e këtyre që s'është e vërtet fare, në Shqipëri lindi jo pas largimit turve, po kur ishin turqit. Në kohën e Turqisë. Në kohën dhe kur ikën turqit, iku dhe ajo. Është e kundërta me alhamjada. Tani, mua më shqetëson kjo punë sepse ka sjellë një turbullim të madh. Jam duke bërë një libër. Dhe titulli do tjetë ashtu si që meriton shkenca jonë letrare. Letërsia orientaliste në Shqipëri. Dhe koncepti themelor që do të hedh poshtë gjithë aty që shkruar është ky. Nuk është e vërtet që në Shqipëri ka pasur një letërsi shqipe në të cilën depërtuan orientalizmat. Po marrim shekullin e 17-18. 1700. Le të më thonë këta njerëz që thonë letërsia e shkruar shqipe u mbush pastaj me orientalizm. S'kishte letërsi shqipe në këtë periudhë. Më thoni çfarë librash ka shqip në shekull. Kjo shkruaj arabisht me Hamon ja. Këto janë me shkruaj arabe. Do ta them me dy fjalë si është më tej. Po teza themelore, çfarë shkrimi shqip ka në shekullin e 18? Më thoni librat. Janë gjithsej 3 libra që s'janë botuar fare në Shqipëri. Njëri prej këtyre është Kavalioti. Pastaj është një përkthim i kuvendit arabik që se ka bërë një shqiptar dhe është Ylvari Bob. Ska letërsi shqipe shumë të mëdhenj. Më thoni cila është. Ku është e shkruar? Ku është e botuar? Çfarë ishte kjo e bejtegjinjve? Këta ndoqën rrymën orientale, sepse në shekullin e 17, po them në vitin 1600, nga viti 680, 70-80, ka qenë në Shqipëri Evlia Çelebiu, është botuar pjesa e tij për Shqipërinë, është një libër jashtëzakonisht interesant. Ai dëshmon në mënyrë të padiskutueshme që në Shqipëri nuk kishte shkrimtar, filozof, autor shqiptar, po kishte shkrimtar, filozof, autor orientalist, që kishin ardhur nga Bagdati, nga Konya, nga Stambolli, kështu me radhë, dhe punonin në Shqipëri, se Shqipëria ishte një provincë osmane. Na kishin 2 shekuj, 3 shekuj që na sundonin osmanët. Dhe ai ka gjetur mbi shkrime, për shembull thot sa për 100 libra të një xhamit Elbasanit, sa për 100 libra,
Dhe nuk thot asnjë vend, asnjë rast, një emër shqiptari, një fjalë shqiptare, Po këta 3-4 bejtegjin, ta shkruani Tani, në osmanisht. pas vitit 1690, Turqit u detyruan të nënshkrojnë paqen e Karlovacit dhe filloi tërheqja e Turqisë. Me rënien e zgjerimit të Turqisë, filloi shtrëngimi brenda Turqisë. Dhe pastaj vim deri tek Tanzimat tjera. Dhe Shqipëria nuk ishte më një provincë e lulëzuar osmane, po një provincë në skajt perandorisë osmane, nga e cila orientalist, shkrimtarët ikën e braktisën. Këta që ishin të huaj. Dhe ngelën shqiptarët. Dhe këta shqiptar e vazhduan këtë mënyrë të shkruari në osmanisht, e cila është një përzierje e turqishtës, arabishtës dhe persishtës. Dhe me qenë se ky ishte kod... E kuptonin këta këtë gjë? E dini, kishim mësuar me pjesë e tyre, kishim mësuar... Jo, them populli nuk e kuptonte. Po sigurisht. Kjo është ngatruar për filologët. Po sigurisht. Jo, do ta them këtë fjalë. Tashti, ky koncept estetik, ku përzihen 3 gjuhë ndryshme për të dhënë një produkt që është pikërisht kjo letësi orientaliste, e pranonte në mënyrë më të thjeshtë përfshirjen edhe të elementeve të Shqipës. Disa fjalë shqipe. Dhe për këtë arsye, vjershat e tyre, në fillim, janë tërësisht vjersha orientaliste, të përzira me pak Shqipe. Atëre, nuk kemi një letësi Shqipe në të cilën u përzije diçka orientaliste, kemi një letësi orientaliste në të cilën u përzije... Me huazime Shqipe. E cila pastaj, pak nga pak, këta njerëz filluan pak nga pak t'i drejtojnë një auditor shqiptar, lexues shqiptar, dhe u detyruan pak nga pak ta shtonin Shqipen dhe të paksonin orientalizmin. Por kjo gjë ka vazhduar deri vonë. Letërsia orientaliste kemi deri te Naim Frashi, te Hayulati prandaj është të shkruar. Që e ka shkruar në këtë gjuhë. Në fund të shekullit të 19. Nuk e ka shkruar shqip. Se ka shkruar shqip, ndërrime te Hayulat. Nuk e ka shkruar shqip. Është me këtë osmanishten, me këtë përzierje apo është persisht? Është persisht me sa mbaj. Po është e njëjta kulturë orientale. Është e njëjta kulturë. Tash vazhduan disa ditë, por nga gjysma e dytë e shekullit 19 filloi të binte kjo gjë. Dhe ndonjë gjë ka ngelur deri në shekullin 20 për shembull në Kosovë. Por atëre kemi një letësi orientaliste e cila pak ka pak u bë orientaliste shqiptare dhe pastaj pak ka u bë orientaliste shqipe dhe pastaj u bë letësi shqipe orientaliste. Domethënë me një shkallëzim të tillë. Në këtë mënyrë unë hedh poshtë të gjitha ato që janë shkruar. Shembulli më konkret. Janë verset e Zimberatit. Titujt kanë qenë arabisht. Titujt kanë qenë arabisht. Këta... Me çfarë alfabeti? Me alfabetin arab? Sigurisht me alfabetin arab. Ose osman? Po dhe s'janë botuar as gjikundi. Janë ruajtur goja e risht. Vetëm kur edhe Hani i mblodhi pastaj. Ai ka mbledhur Hani i mblodhi. Për ati e morën burimin të gjithë tjerët pastaj. Tashti, pra është letësi shqipe e botuar. Është letësi orientaliste në Shqipëri. Që e këndonin me Hane këta me sa mbaj mend. Hani i nxori emrin dhe bëri shumë mirë këta. Dhe ka shumë gjëra tjera, nuk po hyjnë ato gjëra, se do të bëj pak për të qeshur biseda, por dua të tregoj që nuk mund të bëhet kështu, të botojnë bejtegjinë duke thënë që titujt i kishin shqip, s'kishin tituj shqip. Bejtegjinë sot edhe atëherë nuk mund të lexohen nga njëri që nuk di arabisht, persisht ose osmanisht përgjithësi, dhe prandaj ka nevojë për fjalor poshtë. Nuk mund të bëhen pa fjalor. Dhe temat, nuk besoj se ishin tema... Temat pak nga pak hyjnë, jo vetëm ka një gabim të rëndë, sepse kujtojnë që letësia orientale, jo orientaliste, letësia orientale këtyre vendeve nuk kishte tema laike, se s'kishte tema laike. Po ne e njohim fare mirë. Edhe thonë se me një fjalë këto ide për dashurinë, për trahanin, për paranin, për gjitha këto gjë, që kanë origjinale shqiptare, janë në të gjitha letësinë. Është një letësi e pasur, e mrekullueshme. Ato ishin qytetërime të mëdha. Pa qytetërime të mëdha. Tash unë jam shumë i kënaqur që u gjendën shqiptar orientalistë, të cilët pak nga pak kaluan tek letësi, përgatiten kalimin dhe Naim Frashi ka thënë qartë, kanë bërë një faj që s'falet kur, kanë përzier gjuhën e bukur shqipe me tuaj. E ka thënë Naimi. E ka thënë Naimi në përkthimin e Iliadës. Domethënë, ne nuk kemi alhamjat në Shqipëri. Se ka tendencë, ka prirje për të janë botuar libra me këtë punë, libra të cilët në mënyrë krejt të papranueshme për shkencën, islamologjinë e paraqisin letësi shqipe. Këto janë koncept. Bile dhe Robert Elsia, në një nga librat e fundit, thot, letërsia muslimane shqiptare janë koncepte antishkencore të papranueshme në teorinë e letërsisë. E mbaj mend që ka shkruar Elsi, këtë dhe jam habitur. Histori të letërsisë të vendeve europiane, thuhet letërsia katolike, artistike, letërsia
ortodokse apo protestante. Artistike. Nuk është term. Nuk është term. Nuk është term. Prandaj mua vjen keq që Robert Ilsia e ka thënë një gjë të tillë dhe ja kam thënë hapur në një konferencë, nuk duhet ta shndërroni letërsinë shqipe në letërsinë muslimane. Ishin dorë nga. Po çdo më thënë një herë. Edhe vetë ata e quajnë letërsi orientaliste, nuk e quajnë. Po sigurisht, edhe Qerbela e Naimit është letërsi orientaliste. Tema është orientale të gjitha. E bën në gjuhën shqipe. Po është letërsi orientaliste. Ne duhet të jemi të qartë për këto gjëra. Dhe të mos gjithashtu t'i quajmë me termin që për mua pothuajse është bërfyes bejtegji. Nuk jam bejtegji. Ky është një tip estetik i poezisë orientit që u zbatuar. Ata ishin poetë orientalistë, le të themi, po. Dhe ndoqën ato me dekë. Dhe dihen tash ishin mesnevi, ishin divanet, ishin të gjitha. Dhe ne duhet të dimë të gjithë strukturën e kësaj estetike orientale të botimit të gjitha që të kuptojmë këtë shqiptaren. Ne kemi, ju punoni për këtë, dhe kemi studime që po ecin rreth kësaj tash. Për fat të keq, thash, për fat të keq, në fushën e shkencore nuk po ecim, sepse nuk e di sepse duan me çdo kusht ta orientalizojnë kulturën shqiptare. Në vend të thonë se si kultura shqiptare u çlirua prej kësaj derisa u bë letërsi e vërtetë e mirëfillt shqiptare. Dhe kjo është rruga e vërtetë e letësisë shqipe. Ju po shkruani mbi këtë? Po bëj një libër të letërsia orientaliste. Është një kontribut. Do t'i marr autorët me radhë një nga, po ju marr me vludin e përkthyer nga Ali Ulçinaku. E kanë transkriptuar në vitet 30. Dhe ka punuar edhe i biri i tij. Përsëri kanë bërë njëjtin gabim. Unë kam një dorëshkrim të bërë nga paraardhësit e mi, të përkthimit shqip të Mevludit, të Ali Ulçinakut, i cili është bërë duke ruajtur originalin. Nën Titu dhe Titu janë të gjithë arabisht. Dhe ata që thash e kanë riprodhuar në vitet 30, i kanë zëvendësuar fjalët arabe këto. S'është kështu. Hafiz Ali Ulçinak ka shkruar kështu dhe jo ashtu. Kam bërë një verifikim me specialistë. Jam ulur dhe i kam parë, më ka thënë Xhevat, ky dorëshkrim që këtij është shumë më i saktë për Mevludin e Ulçinakut se sa këta që e kanë botuar. Shumë interesante. Nuk duhen shtrëmbëruar, transformuar. Ne sot kemi mundësi tash, ja unë kam një dokument që se ka kush dhe mund të shikohet dhe të themi cili është zhvillimi real i shqipes, i punës përkthyesve, i poetëve, i kulturës shqiptare në përgjithësi. Domethënë, nga një Elbasan në cilin xhami ishte mbuluar me shkronja arabe dhe me gjuhë perse arabe dhe persiane, kalojmë tek 2 shekuj më vonë te Elbasani që përkthen gjuhën shqipe dhe përpiqet të fusë gjuhën. Dhe bëhet qendër e shqiptarisë e gjuhës. Këtë gjë duhet të vërtetoj. Se si u çliruam duke qenë në sundimin e huaj, pak nga pak mori krah kultura shqiptare, u formuan shqiptarët e vërtet që sollën pasaj rilindjet dhe sollën gjëra krejt të reja. Unë jam vërtet shumë e emocionuar, duhet ta përdor këtë fjalë, për këtë punë kaq të hollësishme, hulumtuese që keni bërë edhe në këtë fushë që është e njohur për studiuesët, por shumë pak e njohur edhe për publikun e gjerë. Ne kemi fatin, profesor, që kemi edhe në një emision tjetër, në javën e ardhshme. Për sot po ndalojmë këtu, dhe unë dëshiroj që në emisionin tjetër ne të flasim veçanërisht për figurën e Kristoforidit, që juve i keni kushtuar vitet e fundit një pjesë të madhe të punës. Është vërtet. Dhe do të besoj që do kemi dhe gjëra interesante, unë i ftoj teleshikuesit të na ndjekin edhe në emisionin e ardhshëm. Për sonte ju falenderoj, faleminderit, mendoni që të thoni gjëra të tjera kaq interesante në emisionin e ardhshëm. Natën e mirë.